Të kemi përzjedhur të kujtime të Arta. Të shojmë cilat janë tri kujtime të Arta tjetës të ndër. Mund ullen. Marsi 2005. Është... 18 marsi në vetë vete, përveç viti 2005, përmban shumë dashuri brënda. Përmban shumë dashuri, sepse ka qënë ditlindja e timeti të ndjerë, dhe ka qënë dita kur unë jam takuar me Milaimin. Ka qënë ora 10:30 e darkës, dhe hynë një makinë në oborin e Elsatit, ku më punoja atërë si kërë redaktore lajmësh, del pronari Elsatit dhe thot, Eda të lutë mosik, Milaim Zekën ka ardhur të takohet me ty. Dhe nga makina dalin tre persona. Njëri ishte i kollarepsur me këmish, i lar, i parfumosur, i ruar, i kruar, minister në atë kohë, po unë nuk e dija. Mësitin minister, më falë. Të lutëm. E dyti ishte një shoqërues, i treti del një person me një rollk të grisur, me pantallona të shkyme, siç po mbahen tani, tani janë në mod, po atëherë ishte fukarallëk. Dhe sa del nga makina fillon loz me qenin e Elsatit. Edhe unë kur dolë nga makina, thashe shalash këmi le i të një. Kur në doli që kishte bujari. Milaimi ishte aji me rolkë edhe me një fermer ka të shkyme. Prandaj them, këmi ka shumë borgjë. Ka zjo përdore që ma takoj. Dhe në 18 mars 2008, pastaj, kemi ditën kur kemi vu kunor. Në Suedi, bashkë me vajzën me emën të sa po lindur, ema ka lindur me 26 shkur 2008, veç 9 ditë në bas pavarësisë të Kosovës, dhe me 18 jemi kurorëzuar, e ma djetë aty, se me Milaimin si mund të ashtu shëndryshe pa bërë batuta. Gjithë ceremonia u bë suedisht, sepse ishim Stokholm. Dhe në fund, zonja pyet, a dëshironi ju ta merë një zotrim për burë? Dhe unë, thash, ja, veç kaq. Kur dollëm jashtë, sa Milaimi, o, zemër, urime, hajde, trashgojme, u martum, i thash, more, unë i thash, jo, ajo pse ma kuptoj për po mua. A, suedisht është po. Kështu që 18 marsi ne kemi ditë shumë të dashur. Pra, kujtimi i parë është një datë që do të thotë shumë për ju. Është ditëlindja, po, ditëlindja e timeti. Fotografia e parë është 18 marsi 2008-ës, ku kemi vënë kunor në Stokholm me dëshmitarën time më të dashur e Milaim Zekën. Dhe fotografia e dytë, jam në pritjen e ëmbël të Amelias, vajzës së vogël, që është një rreze dielli, dhe është një dashuri më vete. Ne resul përveç shoqërisë dhe kolegialitetit, ne na lidhen dhe fëmijët bashk. Ema dhe Anuari janë në një vit, dhe Amelia dhe vajza vogël janë, vajza jote vogël janë po në një vit. Kështu që edhe fëmijët i kemi bërë me plan, duket, nuk e di si ku do dali kë muhabet. Dikush e ka bë planin veç, dikush. Me rëndësin e zbatuam, edhe shtëpia jote dhe shtëpia jonë. Janë absolutisht dy nga kujtimet më të bukura, lindja Amelias dhe lindja Emës, janë nuk mund t'i ndaj nga njëra tjetra kush është kujtimi më i fort, kush është kujtimi më i artë, sepse janë të dy absolutisht të arta dhe të veçanta në vetë vete. Ema më bëri për herë të parë mamë, më dha emrin mami, më bëri një njëri absolutisht të domosdoshëm për një qenie njerëzore. Ashtë vogël, ashtë brisht, që rria e shia dhe mrekullohesha, unë e bëra këtë mrekulli. Dhe po të njëjtën ndjesi e pata dhe me Amelian, ku janë dy dashuri totalisht të ndryshme, por
po aq të forta dhe po aq të mëdha dhe po aq ngulfatse ndonjëherë. Do të thënë se të ikën fryma, të ikën shpirti kur ishe aq të vogla, aq brishta dhe që të shohin në sy dhe ti je gjithçka për to, ti je bota për to, ti je ajri, ti je shpirti, ti je ushqimi, je gjithçka. Kalojmë tek fotografia e fundit. Këto janë motrat e mia të blerat në Kosovë. Ta themi kështu, se të them shoqe më duket sikur ju jap shumë pak kredit. Po janë motrat e mia të blera në Kosovë. Në fotografinë e parë filloj me Alidën, jam unë, është Anila, Enkeleda dhe Rudi. Janë dy ditë lindje të mia, ku kemi festuar së bashku, dhe fotografia e dytë është shtuar grupi, është Enkeleda, Alida, jam unë, është Rozi, Alba, që është motra ime e vërtet e gjakut e mamit dhe babit, është Klodi dhe prapë Anila. Tironëse në Prishtinë, apo? Nuk janë të gjitha tironëse, kjo është një keqë kuptim që bët, janë vajza Shqipëria, cilat janë të gjitha që jetojnë, punojnë, gjallnojnë, janë të martuara, janë në Kosovë. Është një grup fort i dashur që në lidh jo vetëm mënyra se si ne jemi rritur, jo vetëm mënyra e mentalitetit tonë, jo vetëm stampa familjare që është kudo njësoj për brezin tonë, por në lidh edhe dashuria, jo vetëm për Shqipërinë, po dashuria kryesisht për Kosovën, sepse mos kishim dashuri për Kosovën, s'do ishim këtu ku jemi. Faleminderit shumë. Faleminderit që ndave për ne këto tri kujtime.